Sindroma e foles bosh është një ndjenjë pikëllimi dhe vetmie që mbërthen disa prindër pasi fëmijët e tyre largohen për herë të parë nga shtëpia për të punuar apo për të studiuar. Kryesisht unë vëre në punën time të përditshme që ka prindër të cilët vuajnë nga depresioni vetëm për shkak të mungesës së fëmijëve. Nuk flas këtu për kujdesin ekonomik, po flas për kujdesin shpirtëror. Pra ju mungon ajo përditshmëria ku dikush të trokasi në derë dhe t'i përshëndesi dhe t'i thot mirëmëngjes apo natën e mirë. Ka dhe familje të cilët ndjehen të vetmuar edhe pse fëmijët jetojnë këtu, jetojnë në të njëjtin vend, mund të jetojnë në të njëjtin qytet të Shqipërisë, po ndoshta për shkak të punëve apo problematikave nuk kujdesen për prindrit, nuk tregojnë më atë lloj për kujdesje, qoftë edhe nëpërmjet telefonatave apo vizitave të shpeshta dhe këto familje ndjehen njësoj të stresuara si ato që janë me fëmijët në emigracion. Dhe këto mund të bëhen shkak për fillimin e problematikave të tilla siç janë çrregullimet e ankthit, por edhe depresioni. Ne ju këshillojmë her pas here, unë ju këshilloj që të bëjnë miq dhe shok me të njëjtat problematika. Janë për shembull do të përshëndet si një grup grash, të cilat një grup zonjash, të cilat bëjnë aktivitete të ndryshme, i ka bashkuar e njëjta situatë dhe ato dalin shëtisin nga liçeni, bëjnë aktivitete të ndryshme, mblidhen për kafe bashkë apo për një piknik dhe aty grupi që fillimisht ka qenë i vogël, në shumë raste i kemi këshilluar zonjat që janë të vetmuara të bashkohen aty grupi. Pra janë grup me të njëjtat interesa.